Përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua, Tirona Lilin këtu në kanalin Monitor TV, në kanalin ton të Showbizit, duke komentuar dhe duke folur mbi Lim Hotin edhe mbi Albën. Ju e dini shumë bukur që Limi dhe Alba kanë qenë top tema, në fakt, e muajve të kaluar, që në momentin kur Limi u bë pjesë e Big Brother VIP Kosovës, Alba njëkohësisht ishte edhe banore. Fillimisht u duken si skenare të lexuar që Alba nuk e ka ditur që Limi do të ishte pjesë e Bigut, pastaj Alba tha që unë e dija, e prisja, domethënë nga qenë e planifikuar që më herët e gjithë ajo që ndodhi, ku publiku filloi që të fasionohet edhe një herë pas këtij çiftit, ashtu siç u fasionua herën e parë në Ferma VIP. Domethënë publiku gjithmonë e ka dashur, të paktën unë kam këtë konceptin që Alba dhe Limi të jenë bashkë, domethënë kanë dashur që ky çift të jetë i dashuruar. Kanë parë një dashuri të sinqertë tek Alba, një vajzë e cila vuante për një djalë, një vajzë e cila ishte në gjendje që të shkatërrojë dhe veten e saj për një djalë, dhe nga ana tjetër kanë parë një Limi i cili ishte një tip gentili që jepte vëmendjen tek çdo vajzë, jepte respektin tek çdo vajzë dhe çdo vajzë e bënte që të dashurohej pas tij. Por së fundmi, edhe pse kemi pretenduar në fakt shumë që Alba dhe Limi kanë vazhduar raportin e tyre pas Big Brotherit, u përfol që Limi ka shkuar tek banesa Albës, kanë vazhduar marrëdhënien e tyre. Siç duket nuk është marrëdhënia e tillë, siç duket nuk janë gjëra të tilla, sepse Limi ka vazhduar përditshmërinë edhe jetën e tij. Limi ka vazhduar me një femër tjetër. Së fundmi në Instagramin e tij ai ka postuar një story ku në një cep të storit që është deti, që unë jam i bindur që Limi nuk ka dashur nxjerr detin, duket një vajzë bjonde dhe duket që është tepër e bukur dhe rënqethëse. Tani Alba nuk është bjonde, Alba është zeshkane, edhe në daljen e saj të fundit në televizionin Klan, domethënë ishte zeshkane, nuk është se ka ndryshuar lukun e saj. Duket që marrëdhënia e tyre me Albën ka përfunduar dhe Limi siç duket është në një rrugë të re, është në një lidhje të re të dashurisë. Kjo gjë ndoshta e ka bërë Limin që të jetë i lumtur dhe i kënaqur për ta bërë sa më shumë publike. Nuk e besoj që Limi këto lëvizjet i bën për ta bërë xheloze Albën, sepse ndoshta nga postime që Alba ndikohet nga historia e Limit që bën në Instagramin e saj bëhet viral, sepse do të më vinte shumë keq në fakt, por mbi të gjitha unë shoh një Limi i cili është shumë i lumtur dhe që po kënaqet në dashurinë e tij të re. Si e shikoni ju këtë lëvizje të Limit që ka bërë në Instagramin e tij dhe si e komentoni në fakt ju këtë ngjarje që Alba në shumicën e rasteve mbetet pa asgjë në këtë raport?